Mirëdita, rikthehemi në MCN Ekonomi, në takimin ton të përditshëm. Do të flasim sot se si ushqehen shqiptarët, duke i lidhur këtë me nivelin e çmimeve. Prej disa muaj shtashmë, ne jemi duke u përballur me rritje të konsiderueshme të çmimeve dhe jo vetëm për produktet të shportës bazë ushqimore, por rritje të çmimeve kanë pësuar edhe të tjerë zëra të cilat janë në pjesën e konsumit të përditshëm, energjia elektrike, po ashtu edhe karburantet. Fillimisht ne do të ndjekim një material me të dhënat e Institutit të Statistikave që tregojnë edhe se si bëhet ndarja e të ardhurave të shqiptarëve për konsumin e përditshëm, për çfarë harxojnë më së shumti nga të ardhurat e tyre mujore. Pjesa më e madhe të ardhurave të qytetarëve shqiptar shkon për konsum. Sipas të dhënave të publikuara nga Instituti i Statistikave, shpenzimet për ushqim zën rreth 42%. Rritja vjetore e çmimeve në muajin prill ka pasur ndikim nga zërat ushqime dhe pije jo alkolike, pasuar më tej nga transporti, 3.6% e krahasuar me një vit më parë. Por sipas Istat, shpenzimet kanë qenë më të larta se një vit më parë edhe për qiranë dhe energjinë. Më konkretisht, një familje me 3 deri në 6 anëtar ka shpenzuar mesatarisht 83.475 lekë në muaj për të jetuar. Krahas rritjes së nivelit të çmimeve, sipas anketës së ardhurave dhe nivelit të jetesës, të ardhurat mesatare mujore për frymë në Shqipëri kanë pasur trend rritës, nga 24.000 lekë për vitin 2017 në mbi 30.000 lekë për vitin 2020. Ne do e vjojmë këtë bisedë më gjërësisht në studio më është bashkuar zoti Granit Sokola, i drejtor ekzekutiv i qendrës Alert. Mirëdita dhe faleminderit që jeni me ne në MCN Ekonomi sot. Do të kemi edhe të ftuar të tjerë me të cilët do të diskutojmë gjatë ditës së sotme në një komunikim të drejtë për drejtë me studion. Kam edhe zonjën Rolina Naço, dietologe, dhe bashkëdoenisim Rolina. Do doja fillimisht në fakt që ne të ndiqnim bashkë disa komente që kemi marrë nga konsumatorët të ditën e sotme pranë tregjeve. I kemi pyetur se sa kanë shpenzuar, çfarë kanë blerë, çfarë do gatuajnë për ditën e sotme dhe çfarë konsumojnë gjatë një dite dhe pastaj komentojmë bashkë. Patjetër. Tani e kemi mbledhur në çik llogarinë, po vete shumë. Sa mund të bëj një shumë? E 10 apo e po një herë, 500. 500. Edhe u herë patërgjane, turlinë, furë, herë barbunjën, herë... Edhe barbunjën e njëmë, po i kom besoj, byreku me presh, kur ishte periuda. Si u janë dukur çmimet e perimeve? Mos më pyetë për këtë, se zihem ngusht, të them. Në bizeli kam për drejkë. Si u janë dukur çmimet e fruta perimeve? Po bizelja nuk është, do të them, me 1200 ishte. S'mu duke shtrejnë, do të them. Po këto të tjera aty në shumë shtrejnë. Nuk haj 30.000 lekë si që na jep, do të them, nuk... Së zgjë fare. Po, zarza vatet ato që janë të stinës për, po edhe frutat, të themi drejtën jo ato të shtrejnë ato egzotiket, po këto të vëndit, po. Po, edhe në mishrat për shumë, të pulës, të peshkut pak më pak. Pse pak më pak? E po se është me ishtrejnëtë. Të gjitha i konsumojmë, njeri ju i do të tërë ati hajë. Për sot për shumë, çfarë keni gatuar? Ja, do vetë të marë ati të hëvëja, ca fileto pule me të marinuara. Njeri ju do të hajë për ditë. Do, në muaj për shumë, nja 5-6 herë. Do të hashtë dhe mishin. Në total në muaj, sa shkojnë shpenzimet vetë në përësime? O, mos e pyet. Pensionet të dyja ne burë e grua edhe në duhet fusim të tjera. Lidhemi sërisht me zonjën Rolina Naço, dietologe, si që e thamë. Rolina, i ndoqëm disa nga komentet e zonjave kryesisht që kemi pyetur ditën e sotme se çfarë kanë bler, sa kanë shpenzuar, çfarë konsumojnë përgjithsisht, por për ta nisur duke saktësuar në fillim termin se çfarë do të thotë të ushqesh mirë, pra çfarë duhet konsumosh gjatë një dite që të quash që vlerat ushqimore i ke marrë? Në fakt, në rast të parë, një nga kriteret bazike për të vlerësuar një ushqyerje të shëndetshme është nëse ne plotësojmë nevojat proteinike, të cilat janë të nevojshme dhe të pasmundësueshme nga ushqimet të tjera, siç është karbohidratet apo yndyrnat.
Vlerësimi tjetër është nëse ne marrim cilësi në lidhje me nutrientët, pra nëse marrim një vaj cilësor, acidet yndyrore e të duhura, fibrat, të sasin e fruta perimeve që ne kemi nevojë, dhe sigurisht cilësinë e burimeve të karbohidrateve që ne marrim, tek drithrat që ne përzjedhim për të shoqëruar vaktet tona. Elementi tjetër që duhet vlerësuar në këtë rast, sepse shpeshherë pash zonjat që u pyetën ishin kryesisht zonja të moshës rreth të 50-tave, pra jo mosha të 30-ta, mosha më të reja, të cilat kanë një aftësi shumë më të mirë të përzgjedhurit ushqimet e vendit dhe ushqimet e stinës, të cilat në një farë mënyrë në lidhje me dietologjinë vlerësohet si tregues pozitiv, pasi na ndihmon për të marrë ushqime të cilat janë të territorit ton, pra kanë më pak transporte, ofrojnë një cilësi të paktën më të mirë kur kanë kilometrazh më të vogël të origjinës të tyre, dhe sigurisht edhe përbërësit janë në raporte më të ulta përsa i përket pesticideve apo vlerave ushqimore më të larta në krahasim me ushqime të cilat kanë janë prodhuar jashtë stine. Rolina, sa herë duhet konsumojmë mishin apo peshkun gjatë javës? Një diskutim i gjatë këtu në fakt që bëhet prej vitesh. Në fakt në shumë dieta të cilat vlerësohen si dieta bimore, të cilat konsumimi i mishit është më i reduktuar, aty kuptojmë që po ne mund më falni për po ndërkohë të dëgjojmë. Mund të reduktojmë sasinë e konsumimit të mishit, por nga ana tjetër kjo gjë duhet të vijë me një balancim shumë të mirë nga nutrientët të tjerë, siç mund të jenë frutat e thata, legumet dhe pjesë të tjera të cilat plotësojnë dhe zvendësojnë, le të themi, mishin. Pra, konsumimi i mishit nuk është domosdoshmërisht kriter, por kjo nuk do të thotë që ushqimet e tjera, produktet e tjera ushqimore duhet të mungojnë, pasi aty riskojmë të kemi një keq ushqyerje. Dhe duhet kemi dhe shumë kujdes në cilësinë e produktit që ne marrim paralelisht. Pra, domosdoshmërisht mishi i kuq rekomandohet të jetë një herë në javë, në një porcion nga 100 deri në 150 gram, nëse do flasim për udhëzimet ndërkombëtare dhe për popullata të mëdha. Peshku sigurisht do konsiderohet një nga produktet të cilat duhet të jetë një herë me dy herë në javë minimumi, dhe është treguar që na ndihmon në uljen e riskut kardiovaskular, që sëmundjet kardiovaskularit janë nga sëmundjet të cilat cenojnë në një përqindje shumë të lartë të popullatës. Dhe pjesa tjetër është që nuk duhet të mbetemi vetëm tek mishi dhe tek peshku, por do duhet të shoqërohet një dietë shumë më e pasur në fruta perime dhe të stinës, pasi ajo që vjet re është në vendet e treta. Nëse dikur kishim një mbrojtje nga obeziteti, shohim që kushtet ekonomike ulin faktorët të cilët ndikojnë në një ushqyre më të shëndetshme, duke bërë ushqime që përmbajnë karbohidrate në përqindje shumë të lartë, të cilat kanë një kosto shumë më të aksesueshme në këto kategori, dhe duke ndikuar negativisht në shportën që ata marrin në fund të muajit dhe sigurisht në shëndetin e tyre. Rolina, a ushqehen shëndetshëm shqiptarët duke i lidhur dhe me të ardhurat? Do doja të dija nëse çështja e të ushqyerit mirë ose të ushqyerit keq ka të bëjë me të ardhurat apo ka të bëjë edhe me një lloj kulture? Është një pyetje shumë komplekse që ndikojnë shumë faktorë, sigurisht që të ardhurat luajnë një rol kryesor, por në të njëjtën kohë dhe informacioni dhe edukimi që ne kemi marrë përsëri luajnë një rol shumë të rëndësishëm. Pasi shpeshherë ndodh që persona që mund të kenë një mundësi ekonomike nuk kanë mjaftueshëm informacion për të bërë përzgjedhjet e duhura, dhe duke lënë edhe mbrapa dhe ushqime të cilat le të themi kategorizohen si një vlerë më ulët, pasi janë më të lira, por nuk përfshihen në dietën e tyre. Pasi shpeshherë krijohet stereotipi që çdo gjë që është më e shtrenjtë mund të jetë edhe më e mirë. E vërteta është diku në mes, por sigurisht që nëse flasim për rrogën minimale në Shqipëri, ajo nuk mjafton për të plotësuar nevojat, le të themi, bazike të një mirëushqyerje. Besoj se nëse do kemi një krasim në një rrogë pak më mesatare, pra rreth 50.000 lekë në muaj,
me pak zgjuarsi mund të arrim të kemi një plan ushqimor mjaft më të ekuilibruar dhe me burime të cilat do i përkasin stinës dhe me një zgjuarsi më shumë nga konsumatori. Falenderoj që ishe me ne në MCN Ekonomi. Kënaqësi dhe nga unë, ju uroj gjithë mira dhe ditë të mbarë. Faleminderit. Ishte Rolina Naço, dietologe, në një panoramë të parë për ta nisur fillimisht se çfarë do të thotë që të ushqehesh mirë dhe a kushton të ushqehesh mirë, duke marrë parasysh edhe të ardhurat minimale, por edhe mesatare që ka një qytetar shqiptar që lëvizin nga 30.000 deri në 50.000 lekë. Ndërkohë në studio më është bashkuar një tjetër e ftuar, zonja Etleva Muça, pedagoge. Kënaqësi të kemi në studio sot. Ju keni realizuar një studim mjaft interesant. Çfarë do të konsumonim? Çfarë do të konsumoni më tepër nëse do kishim $1 më shumë? Një studim mjaft interesant, siç e thash, dhe e lidhni më së shumti me disponibilitetin e ushqimeve. Ky material, ky studim i realizuar, ka nisur që flet për periudhën që nga vitet 90 në Mosgaboj. Si është kjo lidhje me sa ardhurave dhe asaj çka ne konsumojmë? Tani, në qoftë se neve do t'i referohemi të ardhurave të shqiptarve dhe njëkohësisht modelit të konsumit ushqimor, shqiptar, sipas të dhënave të FAO dhe FAO Stat, do të shohim që shqiptarët përgjithsisht kanë pasur një model të konsumit ushqimor të orientuar drejt dritrave. Pra, për një periudhë që në qoftë se i referohemi modelit të konsumit ushqimor të vitit 1961, 70, 2000, 2003, shohim që dritrat ka qenë baza kryesore e modelit të konsumit ushqimor të shqiptarve. Dhe mbas viteve 2000 shohim që shtuar dhe diçka tjetër që janë produktet me origjinë shtazore. Pra, në qoftë se në fillim kanë qenë në nivele shumë më të ulta, produktet me origjinë shtazore kanë filluar dhe janë shtuar vitet e fundit. Dhe në qoftë se neve do t'i referohemi përsëri po prap të ardhurave dhe të dhënave të FAO Statit, do të kuptojmë që pjesa më e madhe, pra në qoftë se të ardhurat e shqiptarëve shtohen, do të shkojnë drejt konsumit të produkteve me origjinë shtazore dhe kryesisht kundrejt produkteve të bulmetit. Dhe rezulton të paktën mbi bazën e të dhënave që shqiptarët konsumojnë më shumë vezë, qumësht dhe dritra, që janë produktet bazë, dhe më pak janë bas tyre vinë bishtajoret apo dhe produktet të tjera leguminoze. Ndërkohë që thej që orientohen drejt produkteve me bazë shtazore, me prejardhje shtazore, pra drejt mishit në momentin që të ardhurat e tyre rriten. Po. Duke qenë se është dhe një produkt i cili ka një kosto më të lartë. Po, ka një kosto më të lartë. Dhe ditën e sotme, 1 kg të paktën nga 2 zëra që ne kemi marrë, 1 kg mish qingji kushtonte 13.000 lekë dhe 1 kg mish viçi 11.000 lekë. Vërtet që të ardhurat, më thënë, themi që është rritur çmimit, paktën si pasojë të gjithë situatës që ne po përjetojmë, dhe kjo rritje pa dyshim që do të ndikoj dhe në një rimodelim të gjithë konsumit ushqimor të familjeve shqiptare. Jemi larguar nga dieta mesdhetare? Ne duhet të themi që nuk jemi pjesë e dietës mesdhetare. Megjithëse jemi një vend mesdhetar, Shqipëria nuk është, të themi, është larg asaj se çfarë përmban dieta mesdhetare. Dieta mesdhetare tashmë është një dietë e cila është e certifikuar dhe çdo vit bëhen samite, konferenca për ta mbështetur këtë dietë. Por Shqipëria mbështetur në konsumin apo në modelin e konsumit ushqimor, mund të themi që nuk ka pjesa është shumë larg asaj se çfarë përmban dieta mesdhetare, duke filluar që nga konsumi i peshkut, që e kemi në nivele shumë të ulta, po ashtu konsumi i vajit të ulirit, që të themi Greqia, që është një nga vendet kryesore që konsumon e ka rreth 12 litra për frymë në vit, ndërsa Shqipëria e ka më pak se 1 litër. Pra konsumin e vajit të ulirit për frymë në vit. Pra do thotë që neve jemi larg asaj se çfarë përmban dieta mesdhetare. E kemi këtë për çështje çmimesh kostoje apo e kemi të trashëguar ndër vite që ne këto produkte konsumojmë? Ne kemi të trashëguar ndër vite këto produkte konsumojmë. Pra gjithmonë dhe jo pa qëllim e thashë duke filluar që nga një vit e 1961 të paktën që janë të dhënat e FAO Statit dhe deri sot neve shohim që baza kryesore e konsumit të familjeve shqiptare ka qenë pikërisht dritrat. Ne ushqemi mirë apo ushqemi keq?
Tendenca... Duke njësur edhe, duke njësur gjithë nga vetja, që qëfar prirje kemi? Mund të them që pjesa më madhë, së të mos dhe ndryshimet e tanishme thonë që neve po kalojmë drejt një forme tjetër të keqëshyërjes, që është keqëshyëra drejt kalorive boshe. Pra, drejt ushqimeve të shpejta, drejt fast foodit, të cilat në qojnë domosdoshmërisht në një keqëshyërje. Pra, jo mos plotësim i kalorive, kilokalorive të nevojshme, por një mbushje me kalori boshe. Pra, do themi që ne nuk arrim dot që të marim sasin qoftë të frutave, perimeve, qoftë të proteinave që janë nevojshme gjatë një dite. Gjithsesi, këto ishin edhe produkte të cilat gjithmonë, por edhe ditën e sotme, kanë edhe çmimet më të lira. Por siç e tham, ne jemi të orientuar drejt produkteve shtazore në momentin që të ardhurat tona rriten, qoftë edhe me $1, që është edhe titulli i studimit që ju keni realizuar. Mirë, Muça, jemi, më falë, Sokolaj, po flasim për mirë ushqyerje, po ndërkohë, si që thamë, kemi muaj të tërë që jemi përballë një situate ku rritja e çmimeve na ka prekur të gjithve dhe nuk flasim vetëm për rritje të çmimeve të produkteve ushqimore. Kemi energjin, kemi transportin, qeran, kemi çdo gjë. Patmirësisht energjia për familjarët nuk është rritë akoma, por në gjithë zinxhirin ku është rritur ka ndikuar tek prodhimi fundor që në këtë rast janë edhe që produktet e shportës. Me gjithë se produktet e shportës, ajo qëfar quhet shport, zyrtarisht, është i vogël krahasuar me atë qëfar ne konsumojmë për ditë, dhe kur them ne, flasë edhe për shtresat më të varfra. Shporta është pak më e gjerë. Pa tjetër që ka një rritje të çmimeve në gjithë zinxhirin e tyre. Por, edhe për shkak të kulturës tonë, edhe të asaj qëfar tha Zonja, njerëzit duhet jenë të prirur të paktën që Në disa të shkojnë tek produktet e stinës, tek prodhimet e stinës, sepse sigurisht një moll apo një darë sot është më e shtrejtë sesa në vjeshtë apo ndimër, ndërkohë që ke perime apo fruta stine që janë më të lira, por sigurisht janë më të larta në çmime sesa vitet e kaluara. Spari për shkak të pandemisë, e cila u transmetua dhe u ndikua më shumë nga lufta, nga konflikti në lindje. Dhe energjia në gjithë zinxhirin, përveç familjarëve, çmimet e karburanteve, rritja e transportit, gjithçka e mundshme ka ndikuar, ndikuar edhe bllokimet e tregjeve të eksporteve të produkteve ushqimore, ka ndikuar që çmimet të vinë me rritje të ndjeshme, sidomos për ne, që jemi popull i varfër, dhe në qoftë se flasim për konsum drithrash, ne jemi populli më i varfër në Evropë, por që konsumojmë më shumë buk, flas buk, në Evropë, në raport me numrin e popullsisë. Dhe ne kemi atë që nuk themi hajde ham drek, por hajde ham buk apo dar. E kemi shprehur në fakt që ham buk dhe nuk përmendim vakte. Kjo ka bërë që konsumatorët tanë të ndihen në vështirësi në fakt. Vërtet zonjat në insert e than pjesën e vështirësive në blerje, një pjesë e tyre besoj ishin edhe pensioniste, një pjesë e madhe popullsisë janë në minimumin jetik apo me të ardhurat minimale të mundshme dhe patjetër çdo rritje e tyre, qoftë edhe me 5 lek apo 10 lek në çmime, e ka bërë jetën e tyre të vështirë. Dhe 10 aty mund bënte $1 dhe ne mund të shjeshim disi më mirë nëse do kishim çmime më të lira disi sot. Janë qytetarët shqiptarë në kushtet për të folur për mirë ushqyerje, duke qenë se përballen çdo ditë me këtë rritje çmime, sidomos gjatë muajve të fundit, për shkak të gjithë situatave që na çuan deri këtu. Sigurisht që rritja e çmimeve na ka prekur të gjithëve dhe ne duhet ta pranojmë këtë, por megjithatë sot ka mundësi për të ushqyer mirë. Pra ka mundësi së pari duke ndjekur ato që janë produktet e sezonit. Pra sot është ajo e ashtë quajtura rota e stinëve, pra ku tregohet çdo produkt kur prodhohen dhe kur ka pikun e sezonit. Dhe kjo do të bëjë që konsumatorët nuk ka nevojë që të marrin fruta apo perime që janë jashtë sezonit, por mjafton që të ushqehen me ato që janë në të stinës, dhe kjo do të ndikoj dhe në buxhetin e tyre. Pra, e rëndësishme është që konsumatorët sot duhet të ndërgjegjësohen që duhet të konsumojnë fruta dhe perime, sepse neve këtu e kemi një problem shumë të madh që konsumatorët nuk janë të ndërgjegjësuar pra për konsumimin e këtyre produkteve, dhe sa më shumë ne të ndërgjegjësohemi, aq më shumë do orientohemi drejt këtyre produkteve. Pra nuk kemi nevojë pse të orientohemi drejt produkteve shumë kalorifike, pra siç mund të jetë mishi, por drejt produkteve të që janë dhe më të lira, por janë dhe më të shëndetshme.
Dhe ju, studimin që kishit realizuar e lidhnit edhe me disponibilitetin e produkteve në treg. Po, sepse... Ka mundësi zgjedhje. Ka mundësi zgjedhje. Sot ka mundësi zgjedhje. Dhe, në qofë se neve shohim sot kemi një efekt shumë të rëndësishëm që është efekti zëvendësimit ku gjithmonë në momentin që të ardhurat e konsumatorëve rriten, ato shkojnë drejt zëvendësimit të kalorive, do më thënë të produkteve, më të shtrenjta. Por, në momentin kur kemi të ardhurat më të reduktuara, ato mund të vazhdojnë dhe të konsumojnë ato produkte të cilat të paktën janë të mira për shëndetin e tyre. Problemi që unë do të shtroja që është shumë herë më e rëndësishëm është problemi standardizimit. Pra neve duhet që të kalojmë drejt produkteve të standardizuara. Sa më shumë kemi produkte të standardizuara, aq më shumë neve do të shkojmë drejt cilësisë së këtyre produkteve, cilësisë së ushqimit. Çfarë do të thotë produktet standardizuara? Produkte të cilat kanë certifikime ndërkombëtare. Flasim edhe për prodhimet vendase. Dhe për prodhimet vendase. Pra, neve kemi prodhime vendase që janë shumë të mira, të cilat janë të destinuara për eksport dhe janë produkte të certifikuara, pra janë produkte shqiptare, njësoj si pjesa tjetër, ndërkohë që pse mos të kemi dhe në Shqipëri produkte të tilla. Pra, janë të njëjtat produkte që shkojnë në tregjet europiane, që kanë certifikatën e Global Gap dhe pse mos kemi dhe në Shqipëri produkte të tilla të certifikuara? Pse nuk duhet që ne të kemi produkte të kësaj natyre në vend? Pra, do duhet dhe ka filluar një nismë dhe mendoj që kjo do të jetë një nismë i cila duhet të vazhdojë të nxitet, e ka filluar Risi Albania, që është një nga Local Gap. Po, që është Global Gap, që është pikër... Local për prodhime që do të trajtohen në Shqipëri. Po. Jo local gap, po global gap, dhe mjafton që ti të kesh këtë standard dhe për produktet shqiptare. Pra, ti në supermarketet nuk duhet të lejosh produkte që nuk kanë standardin e global gap. Jo, ndoshta për t'ju korrigjuar, global gap ka lidhe me... A sigurisht do ishte shumë mirë nëse do ishin edhe këtu ato produkte që eksportohen me global gap. Është një certifikat, një standard më i lartë. Por po tentohet për ta nisur me local gap, me disa kushte, më të mira, sigurisht të prodhim, sesa prodhimet masive që gjejmë, po jo me standardin që kërkon Global Gap. Dhe sigurisht është gjithmonë që neve duhet të jemi më të mirë, të paktën për ushqimin. Jo, fatkeqësisht, te pjesa e ushqimit unë e njoh mirë. Fatkeqësisht, produktet e mira eksportohen. Dhe produktet, nuk po them jo të mira, por një cilësi pak më të ulët në raport me kontrollin, me përmbajtjen e PMB-ve etj., pra pesticideve po e themi, se nuk janë gjitha pesticide, ngarkohen këtu dhe ju nuk e imagjinoni pash në, sepse unë po informohem, përveç se unë jam konsumator që blej vetë rregullisht në tregje, po shoh edhe çmimet në ekranet tuaja. Këto janë çmimet e ditës sotme që ne kemi marrë në tregje. 80 lekë basketa e lulësh trylleve nuk është shtret. Si konsume, sepse ka qenë 250, 300, 200. Nëse dikush e do dhe nuk ka pse të marrë moll të vjeshtës, po zon me shembull produktesh. Por nuk e di konsumatori, fatkeqësisht për zinxhirin tonë sigurisë, se sa numër, si lloje produkt është mbrojtja shbime, pra pesticide, insekticide, të tjera, kanë ato lulështrylle, të cilat analizohen shumë shpesh, jo nga institucionet fatkesish tonat, por nga detyrimi i operatorëve të biznesit, dhe akoma ka produkte, pra pesticide, të ndaluara për të tregtuar në Shqipëri dhe që gjenden në ato. Unë i kam këto të dhona, dhe më këto informacione, dhe është fatkesi. Produktet bujësore të paktën certifikat sigurie nuk kanë fare, as të materiale të kësaj lënde që është përdorur për produktin. Duhet të ketë. Kjo informacion mungon totalisht. Konsumatori nuk mund ta ketë atë, asnjë nuk e kanë as i vend botës, rëndësi ka që struktura ta kontrollojnë. Po te basketa lulështrydhës për shembull, te paketimi mungon një etiketë që të sqarojë. Një barcode që është akoma jemi shumë shpejt për aty që kushdo mund ta skanojë dhe të tregon fermën ku është kultivuar. Por sigurisht që nuk ndodh. Kjo s'po ndodh akoma me produktet me origjinë shtazore që kanë një rrisk më të lartë që ne mund ta gjejmë mishin në një market, po mos dalim nga tema pastaj se ne dalim nga pjesa e ekonomisë, që me barkodë siç e kanë vendet BE-s, ti e gjen fermën ku është prodhuar apo thertorën ku është rritur kafsha apo thertorën ku është vendin e origjinës, produktet për cilin ju jemi larg kësaj, po Local Gap do ishte është nis shumë e mirë nëse funksionon dhe kjo do funksionojë sipas me marketet, që unë edhe ju shkojmë në market, blejmë gjithë gjërat e mundura, aty kemi edhe fruta perime që janë, kanë këtë certifikim Local Gap dhe janë një siguri më e lartë për konsumatorin, sigurisht. Nga dieta mesdhetare, pse ne jemi larg? Çfarë ka ndikuar? Ne jemi pjesë e mesdhetit.
Ne jemi pjesë e Mesdheut. Këtë thash, pra pikërisht është tradita kryesore e regjimi ushqimor i konsumatorëve shqiptar ka qenë i tillë dhe modeli i konsumit ushqimor shqiptar ka qenë i tillë që ne nuk kemi qenë të fokusuar shumë drejt fruta perimeve, pra gjithmonë kemi qenë të paktën ka ndikuar dhe periudha e diktaturës apo dhe elementet tjerë që kanë qenë produkte të kufizuara dhe njëkohësisht mënyra apo të themi sensibilizimi të gjithë popullsisë pra drejt dietës mesdhetare. Pra neve themi që kemi dietë mesdhetare, por realisht nuk e kemi këtë gjë. Dhe njëkohësisht një element tjetër që ndikon në gjithë këtë debat lidhet me faktin se vazhdimisht ne kemi pasur një mbështetje apo një kërkesë për të konsumuar qoftë drithra, qoftë bimët leguminoze, pra që janë fasulja, bizelja e të tjera me radhë. Dhe këto kanë bërë dhe bazën e konsumit ushqimor. Dhe nga ana tjetër, duke qenë se vërtet neve jemi një vend mesdhetar, por nuk duhet të harrojmë që pjesa më e madhe e territorit të Shqipërisë nuk është një vend mesdhetar, pra jemi një vend malor. Dhe duke qenë se jemi një vend malor, trashëgojmë apo themi kemi karakteristikat ushqimore të një vendi malor. Pra, vetëm ultësira perëndimore është mesdhetare. Pra neve, për shembull, konsumin e peshkut, Shqipëria nuk e ka pasur traditë. Me thënë, vazhdimisht, neve nuk e kemi, vetëm vitet e fundit ka filluar, që po bëhet pak më shumë, por neve duhet jemi konshient se sa familje shqiptare konsumojnë pak të dy herë në javë peshk. Me thënë që është një numër shumë i kufizuar. Për të rikthyer te diskutimi ynë, zonja Muça, do doja që ta vazhdonim. Pra, kjo ushqyerje jo e mirë e shqiptarëve nuk është vetëm çështje të ardhurash, por është edhe çështje kulture. Për sa i përket moshave më të vogla, çfarë ndodh? E njëjta gjë, domethënë kjo kulturë ka filluar dhe vazhdon fatkeqësisht të jetë, sepse unë shoh që edhe në përshkolla nuk ka një ndërgjegjësim. Pra për fëmijët, pra për të thënë se çfarë duhet konsumojnë dhe si duhet i konsumojnë ato. Pra ose ka dhe është shumë sporadik. Sot ajo që kërkohet domosdoshmërisht është të bëhen studime të mirëfillta. Pra të bëhen ato anketat e famshme të konsumit të shqiptarëve, pra për të thënë se çfarë konsumon gjatë një jave një familje shqiptare. Dhe duke bërë studime të tilla të detajuara ne do të arrim të kuptojmë realisht dhe shumë më tepër modelin e konsumit ushqimor të familjeve shqiptare, të zonave të ndryshme, sepse shihet edhe një diferencë shumë e madhe midis zonave urbane dhe zonave rurale. Pra, të paktën në shpar që në zonat rurale, mungesa totale e informacionit të tregon që sidomos fëmijët, të paktën nga studimet që ka bërë UNDP-a, nga mosha 0 deri në 5 vjeç janë fëmijë të keq ushqyer, pra nuk kanë as elementët bazik të ushqimit. Pra duhet që të filloj me analizat të thelluara dhe studime të detajuara në këtë fushë për të kuptuar se cilët janë realisht, cili është realisht modeli i konsumit ushqimor shqiptar dhe ku duhet të shkohet. Dhe së dyti është një gjë shumë imediate, gjithë pjesa e ndërgjegjësimit, pra fushata të mëdha sensibilizuese në drejtim të formës së ushqimit, pra për të mos drejtuar të rinjt drejt ushqimeve të shpejta, sepse themi një fëmijë është shumë herë më i prirur që të konsumoj një sanduiç, sesa ti thuash një pjatë me perime të zjera. Kurse si nuk do të doj që ta konsumoj atë. Gjithsesi ju thoni që në zonat rurale kemi një nivel keq ushqyerje, por këto janë edhe zonat të cilat kanë dhe të ardhurat më të ulta. Sigurisht kanë të ardhurat më të ulta dhe edukatën për mirë ushqyer më të vogël, edhe nëse do ta kishin. Edhe nëse do të kishin të ardhurat, kanë përshtypjen që zonat rurale janë të prirur ose drejt mishit dhe bylmetit, masiv, ose drejt snack, crackers e këto për të bërë qefin fëmijë. Ushqimet e shpejta. Kam në një komunikim të drejt për drejt me studion edhe zotin Ervin Goci, aktivist.
Goce, ne jemi duke folur për mirë ushqyerje sot, por në të njëjtën kohë jemi koshent të gjithë që prej muajsh tashmë jemi duke u përballur me rritje çmimesh nga të gjitha drejtimet. Po, faleminderit, nuk e di dëgjohem. Mirë besoj. Dëgjohesh shumë mirë. Okej, ideja është këtu që para shumë të gjitha shifrat thonë që kur çmimet rriten, cilësia e ushqyerit bie dhe bie ndjeshëm. Sepse një gamë goxha e gjerë ushqimesh bëhet e pak sësushme dhe mjafton të shikohet vetëm sa është rritur niveli i përqindjes së kostove të një familje për ushqim dhe të gjitha ato para do të thonë blejnë pak a shumë një të gjë se nuk mendoj se njerëzit kur rriten çmimet kërkojnë ushqim më të mirë, zakonisht kur rriten çmimet njerëzit kërkojnë të mbajnë pak a shumë atë gjendje që kishin apo të mos bien një nivel ku ata ta ndjejnë veten të paushqyer apo të paushqyer mirë siç ata e konsiderojnë. Kryen këtë aspekt unë mendoj që e gjitha kjo do reflektohet tek ai debat që është në studio ku niveli i keq ushqyerjes absolutisht vetëm do rritet dhe unë uroj shumë që të ketë dikush që mbledh dhëna për këtë gjë. Por jam krejtësisht i sigurt që ndikon. Edhe un po flas dhe për veten time, do të thon kur më kanë ndikuar mua që konsiderohem që kam disa të ardhura jo të këqija, por që quhen të shtresa e mesme në Shqipëri, që është një pak a shumë një gjysmë barcalete për mënyrën se si artikulohet Shqipëri, por kur unë e shoh që kam një shtrëngim në xhep, imagjinoj që mund të heqin familje ku mua më dalin nga shifrat rreth 60% e atyre që majnë rrogën në Shqipëri janë diku në 5.000 lek. Pra nën pagën mesatare, 42% dhe të ardhurave mujore... Në pagën mesatare, po. Në 5.000 lek. Dhe më paga mesatare, nuk e di sa është. Në 50.000 lek shi aktualisht. Okej, dakor, po, fix, po. Po e referohem një raportit të Instat, 22% dhe të ardhurave mujore të një familje shqiptare shkon për ushqim. Pra një pjesë e konsiderueshme, parave që ne marim gjatë një muaj në shkon për ushqim. Po, e kam parë këtë shifrë, i kam konsultuar pak a shumë ato shifra që kanë dalë, thuj se kam një ide se si kanë ndryshuar dhe normalisht çmimet e ushqimit janë rritë në mënyrë katastrofike. Unë para pak ditësh isha në Itali dhe po shkoj një market që është nivel leta quajm mesatar ose mesatar në Itali dhe për disa lloje ushqimesh tani nuk po bëj krahasimin sepse ushqimin duhet ta shikosh pak me tamam me cilësinë e ushqimeve dhe llojet e asortimenteve, llojin e përbërësve dhe unë shoh që ju garantoj çmim për çmim, produkt për produkt, duke parë te këto pak a shumë markete që janë nivelit disi të mesëm të lartë në Tiranë, flas për Tiranën se nuk njoft qytete tjera, nuk e di. Unë garantoj që janë më shtrejt. Janë më shtrejt se në domethënë se në Itali. Çmimet këtu dhe këtu pastaj vim tek një debat i ri në kuptimin a ka me vërtet rritje çmimesh në Shqipëri? Për mendimin tim, ka disa dinamika që janë të lidhura të ngushtë me monopolin, që është një politikë shtetërore që do të çojë çmimin në stratosferë sepse do të mbledhë taksa. Dhe këtu ka një abuzim, unë do thoja në nivellet e zhvatjes, e vjedhjes, e grabitjes të xhepi qytetarëve, sepse nuk ka absolutisht asnjë transparencë. Ato bordet që janë ngritur janë për mua makinacione pushteti, të cilët thjesht vën hijen e një autoriteti i cili të po themun i jep vetës drejt të futen për disa hapësira që normalisht nuk duhet ishte, por nuk ka absolutisht asnjë lloj efekti kontrolli. Ja shikojeni sot çfarë cili është efekti i atij bordi, përveç se çmimet janë arritur. Është më shumë një lloj ekonomie planifikuar që ata kontrollojnë se sa taksa i hyn tek buxheti i shtetit, se sa të interesohen për xhepin e qytetarëve, i cili patjetër që do mbrojë nga tjera praktika, nga tjera institucione, nga tjera agjenci që janë më shumë publiku se sa qeverisë.
Sokola, e çfarë do të thot për një familje shqiptare që 42% të ardhurave të saj ta çojë vetëm për ushqim? Do më lejoni vetëm një moment ta vazhdoj aty ku e la zoti Goci. Unë e them her pas here, qoftë edhe në rriete, qoftë edhe në biseda të lira që kjo pjesa e bordeve. Kjo është vjedhje me VKM. Pra, në rritje me lidhje me çmimet e karburanteve janë dy grupe interesi, shteti që merr taksat dhe importuesit, tregtuesit, pra oligarkët, unë e them gjithmonë, dy, nuk është asnjë tjetër nga jashtë, nga shoqëria civile, nga institucionet tjera pavarura financiare, cilët bëjnë bilance din, po ashtu edhe për pjesën e çmimeve, të produkteve tjera. Ai vendos çmimin e gazit lëngshëm, po them për makinat 90 lekë, ndërkohë në pika pakicë e gjen me 82. Pra do të thotë që ti po ju le mundësi tjerëve të abuzojnë kushdo të ketë treg e ul. Pra, kjo ka ndikuar që edhe shifrat të jenë kaq të mëdha. Pra, shifrat e konsumit për familje, sepse rritja e çmimeve në gjithë zinxhirin e vetë është vetëm ushqimor, ëh, se kemi edhe pjesën tjetër pastaj. Nuk po flasim fare për vesh mbathje, për pushime, për këpuc firmato. Dy zëra të tjerë, të cilët mbajnë peshën më të madhe të ardhurave mujore, janë qira dhe energji. Po, duke ju referuar, duke ju referuar të njëjtit. Qirat nuk janë rrit nga lufta. Qirat janë rrit që në kohën e tërmetit në fakt. Dhe kjo nuk është shifra e tanishme. Sigurisht ishte edhe në 2020, në 2021, rritja e qirave është drastike. Nëse një apartament kishte vlerën 20.000 lekë, sot e ka 250 euro më e pakta, i njëjti apartament. Jemi duke folur pra ose si ndahen të ardhurat e një familje shqiptare. Dhe thashë pjesën tjetër, pas 42% që shkon vetëm për ushqim, pjesa tjetër ndahet me qiras dhe energjis. Dy zëra këto me mjaft të rritje krahasuar me një vit më parë dhe ka një tjetër shifër ky raporti i Instat dhe thotë që një familje me 3.6 antar ka shpenzuar 83.475 lek në muaj vetëm për të jetuar. Mund të jetë shumë i saktë. Po llogaris veten time që jemi 3. Se jemi 3.6, po jemi 3 dhe mund të jetë shumë më saktë. Pra vetëm për të jetuar shkojnë aq para. Sepse vërtet për te atyre herësh shakave që bëjmë apo edhe akuzave që janë deri tiku të vërteta, ti shkon sot në market dhe me 5.000 lekë të reja, nuk çon asgjë në shtëpi, çon dy qese që i mand më të gishtit, ndërkohë që para 3 vjetëve me 5.000 lekë të reja mund të çojë shumë më shumë në shtëpi. Nga gjitha llojet e produkteve që ne shpenzojmë për ditë, ushqime, ujë e tjera. Pra kjo ka bërë që ajo shifër të jetë e madhe, pra 80.000 lekë kishte, ndërkohë që shumica e familjeve shqiptare nuk i marrin 80.000 lekë në muaj. Nëse janë dy bashortët në punë, flasim 3 apo 4 persona në familje, nuk i marrin aq para. Dhe shumica e familjeve shqiptare sigurisht ka një pjesë pastaj që tha zoti Goci, që quhet shoqëri e mesme, shtresë e mesme etj. Por ka familje, ne shohim Tiranën, por nuk e imagjinojmë çfarë ka periferia e Tiranës varfëri, çfarë ka qytete të tjera varfëri, në çfarë niveli e kanë. Kështu që nëse është 100 lekë patate, sigurisht për ata është drejt. E shoh që mund tek monitorët dhe më vijnë çmimet mendje. Po, patatja 100 lek, domatja 150 lek, disa nga çmimet po listoj të marra ditën e sotme, qep fshati 100 lek. Kumbullati pam, pasaj 2500 lek, po e tham që sërse është një frut i cili... Nëse e doj, merë nëse se doj, nuk është se ka... Zë pjesë në konsumit tonë të përbishë. Të shportës, të djetës, ushqyë. Doja vetëm tjeshtë është të e që kjo është anketa e bugjetit që Instati e bënë gjdo vit, këtë si studim, dhe janë dikurreth 7.000 familje, por duhet thënë që Tirana është më lartë se mesatarja e të gjithë pjesës tjetër, sepse të paktën mbi bazën e Instatit, për vitin 2020 është llogaritur që një familje në Tiranë me 3.6 antar i duen në rreth 98.000 lekë në muaj, pra për të vazhduar, për të jetuar. Dhe mesatarja e vendit është 83.000 lekë në muaj dhe Kuksi konsiderohet si vendi më i varfër me rreth 70.000 lekë në muaj. Pra sipas për një familje. Për një familje me 3.6 antar. Dhe do të themi që kjo është rritur pra dhe të ardhurat, paktën duke filluar që nga viti 2014, kur është bërë fillim për herë të parë, 2014-2015, ka qënë 69.000 lek si mesatare dhe tashmë ka shkuar në 83.000 lek. Ndërko, Goce, kompanit e mëdha të përpunimit të qumshtit dhe të bulmetit kam paralajmëruar që do kemi një tjetër rritje çmimesh duke nisur nga fillimi i muajit qershor, përveç parashikimeve që kanë ardhur nga Ministria e Financave apo nga Banka e Shqipërisë që e kanë bërë të ditur në fakt që të paktën për dy vitet në vijim ne do përballemi me rritje çmimesh.
rreth 55 artikuj të qumshtit dhe të gjalpit, djathit, kosit dhe tjerë do rriten nga 10 deri në 50%, sipas kësaj liste që është shuar nga fabrikat e mëdha të pikat e pakicës. Faleminderit Viola dhe për lajmin, besoj se ky lajm ka tronditë boll familje tani që e dëgjojnë. Ideja është në informim thuhet që përveç lajmit është mirë të shikohen pak edhe kushtet në kuptimin që këta që flasin kanë një bazë për këtë gjë që thonë, apo thjesht duan të legjitimojnë disa kodin veprime apo disa praktika të cilat ata i bëjnë zakonisht kushte monopolit, sepse nuk është se ka skan ata po paralajmërojnë që nga 6 qershori do keni këto çmime. Dakor. Ata për mënyrën si paralajmërojnë dhe për mënyrën se si komunikojnë, mua më duket se profilojnë pak veten gati një kështu një qasje ermisore me ata që konsumojnë, por nëse, do të thonë nuk do të merrem shumë me këtë, unë do të merrem me këtë gjë që për mua rritja e çmimeve në këto nivele pa një dinamik tregu, pa një korespondencë një vend tjetër, pa një krizë të madhe globale, pa shtete që shpallin gjendje të jashtëzakonshme emergjence, ku ta diun, se vetëm Shqipëria i shpall, si vend tjetër nuk i shpall, do thotë që këtu ka një shputje totale mes ekonomisë të tregtisë, komercit, domethënë të atyre që njihen si qarkullimi tregtar i ekonomisë dhe ekonomisë që prodhon, pra që asaj paraja, asaj vlerë ekonomike që prodhohet dhe që normalisht shkon në xhepat e qytetarëve. Tani, shteti në vend që të ndihmojë këtë ekonomi dhe të japi fuqi blerëse qytetarëve në mënyrë që të përballojnë qoftë rritje që mund të jenë objektive, se jo gjithçka është subjektive dhe jo gjithçka është abuzive. Që t'jemi sinqertë. Por problemi është që ne këtu ne nuk shikojmë absolutisht asë lloj mase. Disi më duket mua Shqipëria, mua më duket sikur është një breshëri meteorësh që vjen kështu nga jashtë dhe i vetmi vend që nuk ka barriera mbrojtëse dhe s'ka i mbrojë Shqipëria. Do ne jemi futur në për disa dinamika që janë dhe globale, të cilat kanë fuqira të jashtëzakonshme që e shkundin popullsinë, e shkundin vendin dhe që ne jemi totalisht papërgatitur. Domethënë një vend bujqësor si Shqipëria nuk kishte do të kishte kurse si këto lloj problemesh. Jo për qumshin, po për absolutisht as edhe një lloj ushqim do kishte shumë herë më shumë mundësi që të përballonte me ato rezervat e veta apo me prodhimin e vet apo me mbjelljet e veta, apo ku do diun, dhe sot në pikrisht në kohën e krizës ku ka paralajmërime që mund të ketë krizë edhe për grur, ne nuk kemi absolutisht asnjë lloj subvencioni dhe jemi diku gjys për gjys me ato subvencione që bën Kosova. A imagjinoni tani? Asnjë 4-ta nuk kemi. Asnjë 4-ta me Kosovën. Unë di që janë duke se 150, duke se dha Kosova, diçka tillë. 470 dollar, më falni, euro për hektar subvencionon grurin sot Kosova. Shqipëria fare zero. Këtu e kuptojmë që ne jemi në situatën e kjo është gjendja e jashtëzakonshme reale dhe kjo është ajo që i llaftaris njerëzit. Kjo është ajo që prodhon emigracionin dhe ikin, sepse njerëzit tani po ikin nga frika e një situate ku ata mund gjenden pas edhe resursi dhe qeveria as e vëujt në zjarr fare, as do t'ja di fare, sepse këtu i gjithë koncepti shtet është shkërmoq, është thërmuar. Kjo është ajo që e dallon shtetin kur ti vë institucionet, buxhetet, kur vë resurset, kur vë të gjithë agjencitë në përdorim mënyrë për të përballuar një krizë, për të përballuar një fluks i cili mom duket se e ka vendin në një situatë përshtjellë të cilën as nuk po artikulohet dot si duan, dhe këta të instatit përveç se të japin shifra, është mirë ti përkthejmë pak në ato që quhen parametra cilësor. Çdo thotë që një familje harxhon 60-70% qira, ushqim, energji, apo ku ta diun. Do të thotë që kësaj familje i ngelen, do të thonë thërrime për të thuar, për të lëvizur, për të edukuar, për të blerë libra, për të, ku ta diun, për të parë kinema, për të parë teatro, për të lëviz, për të konsumuar lirshëm, çka ka qef, dhe ne e kemi degraduar gjithë ekonominë. Isha dje në një aktivitet artistik, ishi aktiviteti hapur, dhe aktiviteti ishi sigurisht shumë mirë, unë nuk knaqe për vete, por po bëja një analizë me vete sa evente ka sot që bën, janë kryesisht falas, ose me bileta qesharake. Pse?
sepse këtu ka rënë totalisht buxheti dhe këtu kultura është tharë në atë lloj farfeje që njerëzit asë mendojnë që të paguajnë një lek, dhe shteti këtë e di, dhe këta ç'a bëjnë, kanë mbledh gjithë resurset këtu dhe japin aheng. Kjo është aheng, nuk ka më kulturë, sepse kulturën e prodhojnë agjenci dhe profesionista. Këtu kultura jepet në formë, ku ta diun, mesjetare, apo të feudit, apo të fisnikut, që përhap për bujkrobrit, jep në një kshu, një qik aheng në dark, që mos të vdesin fare, apo mos të kalojnë. Dhe përmendoja, më thonë, se çka ka prodhuar kjo lloj krize, ku e gjithë kultura përhapet falas, në përsheshen, në për rrug, me aheng, 24 orë si radio e ndezur i liria atje dhe njerëzit ngopin dhe frym veshët me lloj-lloj pocaqije që qarkullon vërdall falas jashtë institucioneve e pafiltruar, pa cilësi, pa kërkesë nga publiku, komplet pa diversitet dhe pa estetik. Goce, për ta mbyllur? Për ta mbyllur, unë në them që kësaj duhen dhëmë për masat sociale, nuk ka nevoj thjesht merje me shifra, ata që e një institucione duhet bën studime për pasojat dhe se si e impakton djegi familje. Unë për vetën time, po të them, kam shtrënguar xhepin tim dhe bëj llogarit për ushqim. Tani, në dash besojni, në dash mos besojni. Në qofë se më del njëri sot në Tiran, që ka të ardhra diku midis 500 dhe 1 milion, do të thëmë 50.000 dhe 100.000, dhe sot nuk ka vështirësira, po dhe ata mbi 1.000, mbi 100.000, por po them për këta që nuk kanë vështirësira për të mbajt atë standard jetese që e kishin, nuk po them se po vdesin për buk ta, se për buk po vdesin ata që janë 9-500.000, është e sigur që as buka nuk u del. Po po them që standardi jetesës dhe ne themi që Shqipëria po progreson në Europë, ndërkohë që ne po katandisemi në kallamishte. Falenderoj që ishe me ne. Faleminderit, përshëndes dhe të tuaj, kalofshit mirë. Mirupafshim. Dhe zonja Muça dhe Sokola ime që e përmendëm, ne thamë që kryesisht konsumojmë kos, djathë, gjalp, vezë, përsa i përket këtyre çmimeve për cilat kompanitë mëdha kanë paralajmëruar, pritet që një vasket gjalp dele pas 6 qershorit të shkojnë në 600 lek, nga 375 që është aktualisht. Pra, gati 50% dritje. Vasketa, çfarë peshe ka, se kjo duhet caktuar? Peshe në fakt nuk e ka caktuar, po... Një 330 gram do tjetë, besoj. Po ja, gotën e kosit, për shumë, që e ka 380 gram, do shqitet 55 lek nga 50 lek që ishte. Një kutim me djath, dele, 900 gram, do shqitet 820 nga 770 lek që ishte. Atëherë, kjo është që vërtet shumë serioze, dhe vërtet shumë problematike që është sociale në dy aspekte. Në radhë para, industria përpunimi qumshit sot është në krizë totale, dhe në vështirësitë më të mbaja që është hasur ndo njëherë. Spari nga rritja e energjisë, një pjesë e tyre e mirë janë në treg të lirë në bursë, sepse kishin dalë vite përpara nga sistemi jonë kombëtar për shkak të çmimit që ju ofronte OSHE, në atë kohë që ju ofronte shumë më shtrejtë sesa bursa. Ka një çmim karburante shumë të lartë, ka një rritje pagash të stafit, sepse kanë filluar që u ikin të gjithë në Gjermani, dhe janë në një konkurrencë nga informaliteti totale. Nga bagjot, të cilat punojnë masivisht në periferitë të Tiranës dhe çdo qyteti në Shqipëri, që blenë dhe shesin pa faturë tatimore, pa asnjë kontroll financiar, dhe na vjen një produkt të cilin nuk e dim origjinën e tij. Pra, kjo është ana dhe pas një mbështetje nga shteti. Kur them industria për punimi qumshit, i gjithë zinxhiri, edhe blegtorët, edhe fermat që prodhojnë qumësh. Pra, gjithë zinxhiri është në krizë. Dhe në vit të asaj çfarë tha zoti Goci, është pa mbështetje nga shteti shqiptar, nga qeveria. Ana e dytë e kësaj është risku i madh për sigurinë ushqimore të konsumatorit. Në prapë në ekranet tuaja, diku ka djath 900 lek, diku ka djath 450 lek kilogrami. Tani me 450 lek kilogrami është e pamundur të kesh djath, vetëm me qumësh. Dhe ai ligjërisht nuk duhet të quhet djath. Mund të ketë nisë shtë brenda, mund të ketë vaj palme brenda, mund të ketë kazein brenda që është protein qumshti, e lejueshme për të konsumuar, por unë e ti si konsumator duhet ta di dhe nuk e di se çfarë po konsumojmë. Dhe për shkak të varfërisë, të rritjes masive të çmimeve, nuk do shkojmë te industria, fatkeqësisht. Nuk do shkojmë të një produkt i mirë dhe i shtrejt, do shkojmë të e që e marrin për gjathë dhe nuk e dim nga është bërë, ka qarkulluar pas një zinxhir dokument që vërteton zinxhirin e sigurisë të tjera. Pra kjo është problem dyfish për konsumatorin shqiptar, qoftë për rritjen e çmimeve, qoftë për pjesën e sigurisë ushqimore. Kemi edhe pjesën e sigurisë. Kënaqësi të kisha sot në studio. Faleminderit dhe ju për ftesën. Zonja Muça, shumë kënaqësi të ishim bashkë në studio sot. Ne kemi ardhur në fund të MCN Ekonomi, do kemi një shkëputje shumë të shkurtër dhe bashkë do jemi në fakt më teje dhe me zhvillimet kryesore të ditës deri në këto momente.